Partitë politike u mbërthyen përsëri sot në replika dhe mos pajtime mbi reformën zgjedhore gjatë një tryeze të Këshillit Politik në Tiranë, ndërsa presidenti i Republikës Ilir Meta u bëri thirrje për mirëkuptim gjatë organizimit të zgjedhjeve parlamentare që tashmë janë dekretuar për në 25 prill. Presidenti Meta tha se kërkesa e vetme e tij dhe e qytetarëve shqiptarë është të mbahen zgjedhje të lira dhe të ndershme që të kthehet legitimiteti plot institucioneve, gjë që kanë kërkuar dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, të cilët ndërmjetësuan marrëveshjen e 5 qershorit. Të gjithë aktorët politik të qëndrojnë marrëveshjes të arritur me aq vështirësi dhe mund të 5 qershorit. Të mos devijojnë asnjë milimetër nga ajo marrëveshje. Të mos përdorin gjoja se e bëpin rrisa të hapura për të prishur marrëveshjen. Përshëndes opozitën, e cila ka qenë e gatshme për hapjen e rrisave 100% dhe mendoj që është në dignitetin e gjithë forcave politike që ta bëjnë në këtë gjë. Zoti Meta foli për rrezikun e shkeljeve të njëanshme të marrëveshjeve dhe ligjeve të cilat sipas tij do të konsiderohen si përpjekje për grushteti. Në një kohë me konferencën e presidentit me shtypi në krahun tjetër të shëditorës dëshmorë të kombit, partitë politike dolën me mospajtime të reja nga tryeza e radha së Këshillit Politik. Në tryezën e sotme, Partia Socialiste erdhi me një projekt të saj mbi listat dhe koalicionet zgjedhore. Sot ne sollëm një produkt konkret, i cili mund mos jetë perfekt, është një draft që kërkon inputin e gjitha palëve. Në atë draft parashikohet koalicioni zgjedhor, që nuk është fare e vërtet që nuk parashikohen koalicionin, besoj se publiku është njohur me këtë, parashikohet vota parapëlqyese për çdo kandidat dhe natyrshëm mekanizma që mundsojnë realisht ndarjen e mandateve në bazë të peshës elektorale që kanë kandidatët, pasi zgjedhësi voton edhe për partinë politike, voton dhe për individ veçantë. Por projekti socialistëve u pa me mosbesim nga opozita, e cila është prerur për listat të hapura 100% në zgjedhje. Partia Demokratike kërkoi që Partia Socialiste të jap dakordsinë e saj për të kërkuar nga OSBE Odiri asistencë dhe opinion në lidhje me përputhshmërinë me standardet propozimit që erdhi sot nga socialistët. Ajo që po kërkojmë ne është pikërisht gjetja e një zgjidhje të pranueshme konsensuale. Partia Socialiste insiston që të ndryshojë atë që është konsensualisht e dakordsuar për 17 vjet deri në datën 23 korrik 2020. Për këtë ka mos dakordsi dhe ne kërkojmë zyrtarisht nga Partia Socialiste që nëpërmjet Këshillit të drejtohemi ose Odirit. Përgjigje kërkesa zyrtare, presim sot përgjigje zyrtare me shkrim nga përfaqësuesi i mazhorancës. Partitë politike arritën një marrëveshje më 5 qershor dhe pikat e saj u përfshin në kodin zgjedhor në korrik, por njëkohësisht me to u bën edhe ndryshime kushtetuese që kanë të bëjnë me sistemin dhe listat zgjedhore. Vëzhgues të pavarur mendojnë që edhe pse bisedimet e nisura mes palëve në janar mbi reformën zgjedhore ende nuk janë përmbyllur deri tani në shtator, madje mund të humbet edhe shumë kohë tjetër, ndonse zgjedhjet u dekretuan 8 muaj përpara dhe mund të vijnë në vështirësi edhe administrata e re zgjedhore. Për Zërin Amerikës, Ilir Janagolli, Tiranë.